kam një apel për Sali Berishën, ideatori dhe nxitësi i vetëm i ndryshimeve të papranueshme në projekt ligjin për shërbimin informativ të shtetit, ta tërheqë atë projekt jo thjesht nga seanca parlamentare, po një herë e mirë. Madje ta hedhë në kosh për të mos e kthyer më për një herë tretë, pasi e tërhoqë herën e parë nën presion e partnerëve dhe duhet ta tërheqë përsëri sot në emër të interesit kombëtar, të përkatësisë ndaj NATO-s e sigurisht edhe të partneritetit strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe interesi i Shqipërisë, edhe interesi i NATO-s, edhe interesi i Shtetet Bashkuara cënohen drejt për drejt nga prekja e këtij ligji për interesa të errta.